Atëherë, pas syve shtatë, kër flasim për futbol, normalisht se nuk mund të mungoj edhe emri i tij, po flasim për profesorin Bylbyl Sokoli, të cilin do ta kemi në linjë direkte, e bashkë me të do të diskutojmë on edhe shqipja për ndeshjen e sotme edhe për grumbullimin e kombëtarëve të Kosovës, e cila sot me fillim nga ora 8:45 luan kundër Spanjës, një prej superfuqive botërore. Po fillimisht shqipja e ka një predikim, shqipja sa do të jetë rezultati? 2-1 për Kosovën. Atëherë nuk largona nga ky mendim jam, kështu që kjo është e fundit. Përshëndetje profesor. Të përshëndesim shumë. Mirëmëngjesi, përshëndetje për stafin e ju. Faleminderit shumë. Të gjithë që punojnë edhe ata prapa kamerave që janë. Faleminderit shumë. Faleminderit. Po fillojmë me një herë me predikimin e shqipës. 2-1 Kosovë Spanjë. Sa janë gjasat reale? E dim që topi është i rrumullakët dhe mund të ndodhë gjithçka, po ju që jeni më thellësisht këtë sport, çka mendoni? Mendoj se shqipja jep një deklaratë shumë optimiste edhe se nuk është që s'është afër ndonjë deklaratë e cila mund jetë edhe si rezultat befasus, dhe 2-1 unë jam plotësisht isha pajtu me Shqipën me këtë prognoz, por mendoj që do të jetë vështirë kundër një shkampionit botës, kundër një fuqie të madhe të futbollit botënor, me emra shumë të mëdha, prej jenë një ligë ma e shtrejnë në botë, me futbol që cilësot ma dinamik, ma cilësor, por si do që tjetë, sot favorit absolut nuk ka, dhe se ajo që është ma me rëndësi, në qoftë se krijohet një ambient ku përfaqësuesja jonë do të jetë shumë e guximshme, mund të ndodhë që edhe kjo rezultat, kjo prognozë e Shqipës të realizohet. A e dim pse po besoj, zotri Bylbyl, që do t'jetë kjo rezultat? Une i kam kështu dozgjime, zakonisht kur luajnë futbol ekipi Kosovës, se për këto ekipet e huaja sigurisht që nuk kom do shta ndjenë ka shtë veçant. Kur zgjona në mëngjes e kom një farë ndjesie tjetër e sot po e ndjej që kam e fitu Kosova edhe nesër kemi me të ftu prapë në programin e mëngjesit me këtë rezultat që po e themon. Unë me knaci do të vi në që se edhe ndodhe edhe nuk ndodhe kjo, apo nuk ndodhe kjo rezultat, por është optimizm shumë i madhë me parashiku kështu, por si do që tjetë, unë mendoj në që se ndodhe kjo, atër do tjetë befasia e dorës e parë që do të ndodhe në këto kualifikime, në që se Kosova fiton me këtë rezultat 2-1. Kjo nuk do thotë që Kosova nuk ka ekip që do të, apo i ka gjasat vogla për me fitu kundër Spanjës, por unë përmendoj që në këtë moment, me këta lojtarë që posedon Spanja, me këta lojtarë që posedon Kosova, në aspektin profesional, nëse analizohet, atëherë do të jetë shumë vështirë të arrihet një fitore me 2-1, thash do të ishte befasia dorës parë, por sido që tjetë në një takim nuk mund të hihet si outsider, dhe është e rëndësishme që të krijohet ai guximi brenda grupit lojtarëve të cilët lojtarët kanë pas, lojtarët tanë, sidomos në fazën deri te ndeshja me Maqedoninë, një periudhë shumë e mirë e disa ndeshjeve në atë kohë kur përfaqësuesja jonë kishte shumë vetëbesim, dhe kjo është me rëndësi. Vetëbesimi është shumë e rëndësishëm, krimi i guximshëm, i grupit të guximshëm është jashtëzakonisht i rëndësishëm, sepse vetëm grupi i guximshëm shkakton befasi. Profesor, diçka ngjajshëm me shumë guxim lujti Shqipëria kundër Hungarisë dhe fitoi një ndeshje kundër një favoriti absolut. Pse mos më ndodhë edhe sonte në takimin me Spanjën, po sigurisht. Profesor, në aspektin taktik, në aspektin motivimit e të cekët, po në aspektin taktik, si duhet të qasim i ndeshjeve tila, kur kundërshtari me të vërtet është superior, si në kualitet, gjithashtu edhe në vazhdueshmëri të rezultateve? Taktikisht, kur luni me kundërshtar më të fortë, atëherë ju duhet të përshtatin i mënyrës, apo duhet të krijoni strategjin e neutralizimit të pikave të fortë të kundërshtarit. Pika e fortë e kundërshtarit është posedimi i topit. Dhe tek posedimi i topit është shumë me rëndësi që fillimi i aksionit të jetë
penges kryesor. Do të thotë se mbrojtja individuale agresive e pengon posedimin e topit si element teknik pa top, si thuhet. Prandaj unë mendoj se kundër Spanjës duhet me fillu në start fillimin e aksionit, sepse çdo fillimi i mirë ka edhe mbarimin e mirë. E ne duhet pengojmë fillimin e aksionit që mos ketë ndonjë përfundim të mirë aksionit tyne, kuptohet? Në aspektin taktik në mbrojtje. Kurse në sulm duhet me shfrytëzu shpejtësinë që ka Kosova dhe kuptohet kundër sulmit duhet edhe me siguri do të jetë sepse vetë mënyra e lojës që aplikon Spanja të detyron me zhvillu kundër sulmit, të luash në mbrojtje me shumë lojtarë sepse posedimin e kanë armën më të fortë, më të fuqishme. Kështu që këtë kundër sulm unë mendoj që me lojtarë tonë të shpejt mund të jetë efikas. Këtu mendoj para së gjithash në Lirim Kastratin, i cili ka humbë shumë raste në ndeshjen me ndeshjen e fundit me Greqinë. Ka humbë raste edhe më herët edhe në Greqi Lirim Kastrati, e unë po shpresoj që në këtë ndeshje do të jetë më efikas apo do ta shohim në momentin më të mirë të ti, edhe pse është shqetësuar që Lirimi nuk është në ndonjë formë maksimale të ti, por është shqetësuar që ka shumë potencial. Profesor, me që veç e cekët Lirimin edhe e cekët formën se si duhet luajmë, nëse ka mundësi pak a shumë, leta bujmë një predikim. Cilë do t'jenë lojtarët, cilë do t'jenë standard sot, qëta mërmenja, cila ka me qenë një mdheqe e parë, disa prej tëne kanë deklaru, si do mësa dërgjonaj, ka deklaru që one luaj për Kosovën ku të treneri, sepse e rëndësishme është fitoria skuadrës. Do më thonë, ka një energji mrena grupit për me sakrifiku së cili, po si do të vendosë në ata sot në fushë, që ka me ndonjë, cilë është predikimi ujë? Unë jam i sigur që zgjidhja më e mirë, vendosja më e mirë kundër ekipit Spanjës do të ishte 4-1, por kjo nuk dëshiroj me u imponu sepse ne të cilët jemi trener të futbollit, të cilët punojmë në fushë, nuk ishte me qenë korekte, asë nuk është momenti i mënyrës e imponimeve apo të ideve të cilët për cilëve përgjensi jënë me shumë përvoj, i cilë e ka udhëheq me shumë qëtësi, me shumë disciplinë. Unë po mendoj që po vazhdojnë me udhëheq edhe njëri që e një mas mirë i ekipin e Kosovës është Shallan, e një edhe mentalitetin dhe që është gjatë këtu. Jam i sigur që potencialin që ka do të shfrytëzoj dhe do të vendos ekipin më të mirë. A kush si pas jush do t'jen lojtarët më të mirë për sistemin 4-1-4-1? Për ndryshe një ide mi a dhonë ma shumë, nuk ka problem, profesor, pse jo? Jo, nuk ka problem, unë po mendoj që pozita e re Dreshevic në mes është tregu se është shumë mirë dhe sakt edhe për këtë ndeshje sot do t'jetë këj pozicion. Unë jam i sigur që në parim, në përgjësi, duhet me thonë që sa ma shumë lojtarë të shpejt kundër kësaj Spanje, duhet kishte me qenë ma mirë për shkak posedimit të topit. Posedimi është problematik në këtë moment për neve, sepse në kundër Spanjës është fështirë, nuk do të luhet në lojë në ajë. Kundër sulmi nuk kërkon shumë krosime, pra ndaj këto janë elementet të cilët i ka për balë Bernard Shallan dhe jam i sigur që ndoshta Muriqi kishte qenë më mirë me vepru prapa sulmosit, për si do që djetën nuk dëshiroj me imponu, sepse loja më e mirë Muriqit është najër, tash për tash po dëshmojt edhe të Lazio. Nga prapa via me vepru kishte me qenë më mirë, është luftarak, duhet me shvizu potencialin, kurse në sulm duhet jenë lojtarë shpejt, si që është Kastrati, edhe të tjerët kuptohet. Si do që tjetë, unë mendoj se për këtë ndeshje ka qenë edhe i pashtatshëm, edhe Berisha, por nuk dëshiroj me përmend, sepse shumë është përfol rasti i Bernard Berishës, por për këtë takim, sot unë po mendoj që shpejtësia ti kishte marrë në shprehje, por prapë po them se po japë të drejtë për zgjedhësit që ai vendos për gjithë për krijimin e ambientit, atmosferës, sigurisë,
guximit që thash në fillim në këtë përbërje, kurse ekipi përfaqësuese Stono është në rrugë të mirë ta kthej vetbesimin që ka pas deri në ndeshjen me Maqedoninë. A, pa dyshim se për atmosferën klub ose në grup kujdeset për zgjedhjes e mirë, po a mendoni ose në lojtë të tilla do të mungojë lojtarë të mand formë të ekipit? Për shembull, në këtë rast që cekët Bernard Berisha, një prej lojtarëve mand formë të ekipit së bashku me Elbasan Rashanin. A mendoni se na e kemi komoditetin që me pajtohem plotësisht me ty, kështu edhe kjo është shumë e saktë që e thu. Por për mënyrën se si do të luaj Kosova vendos për zgjedhësi, e unë në thash në parim, në përgjithësi, kundër Spanjës duhet me luajtë sa më shumë lojtarë të shpejt, për shkak se arma më e fuqishme e Spanjës është posedimi i topit. Tek posedimi i topit të thash, fillimi i aksionit duhet me qenë më agresiv, me pengu fillimin e aksionit, që fillimi i aksionit mos jetë i rrjedhshëm i kundërshtarit. Në që se topi kthehet te portieri nuk është rrezik, por nëse topi afrohet, kalon gjysmën e fushës, reaksioni është i rrjedhshëm, atëherë mundësitë e manovrimit të kundërshtarit janë shumë të mëdha, e kur keni përball ekipin e fuqishëm me emra të mëdha të Spanjës, atëherë është shumë vështirë me ndal. Prandaj tash në parim, Berisha është lojtar shumë i shpejt. Rashani është ka elemente të jashtëzakonisht të ndjeshmërisë mirë në sulm, gjatë që e ka treguar edhe në kampionatin e Francës, është në formë të jashtëzakonshme prej dy takimeve, do këtë ka shënuar 3 gola, e që kjo është shumë e rëndësishme edhe për ekipin ton. Prandaj unë jam i sigurt që edhe këtë potencial Bernard Shalland ka me shfrytzu. Po e them, trajneri e planifikon se si do të zhvillon, në varet si e pregadit strategjin. Ka trajner që kundërshtarve të fuqishëm i ndajnë në 3-4 periude, në periudën e parë 20-30 minutë që në parë duhet mos me pranu gol kundër Spanjës, do të thotë orientimin do të ishte 90-100%, ndoshta në mbrojtje, ndoshta në 20-20 minutë që në dytë me tentu edhe me shfrytzu kundër sulmin apo me sulmu me numër të shtum të lojtarëve, 3-4, kurse në pjesën e dytë prapë 20 minutë që i parë mundet me qenë me sulm, mundet me qenë me mbrojtje edhe 10 minutë që i fundit. Po kjo do të dikton të situatën edhe në sa të rezultatit. Në qëse Kosova pranon gol herët, atëherë do tjetë shumë shtirë, mandej zbatimi apo realizimi i strategjisë të cilën vetëm trajnerët, shtabi trajnerëve e ka parasysh së bashku me lojtarët. Zotri Bilbel, po. E di që ki shumë për me diskutu për futbol, si të mos ti që e një ndetaj edhe në pika shumë gjona futbolin. Një përmbledhje ndoshta shumë shkurë, sepse jemi krejtësisht në fund të kohës. Dje Shalande ka deklaru në konferencë që është mbajt që mos më pyetni për formacion se si u tregoj. Kjo është njëra prej pyetjeve kryesore që krejt gazetarët vrapojnë për me e bo. Na urojmë që me qenë matë mirë sot edhe me fitu Kosova normal. Pajtojmë plotësisht me Juve në studio. Unë jam i sigur që Kosova është në momentin e mirë, kjo është me rëndësi, do të të vjenë pas një fitore dhe një barazimi, atmosfera është me shumë vetbesim dhe kjo është me rëndësi. Jonë disa parakushte me o realizu rezultatin që ka prognozu Shqipja nga Kljan Kosova, këlletit si mas zyrtarë. Shpresojmë shumë. Të falenderojmë shumë, knaci shumë e madhe që të patëm sot edhe urojmë që të kemi shumë shpejt edhe këtu në studio. Urime Kronit për aktivizimin si trajner në grup moshat të reja të Prishtinës edhe i dëshoj shumë suksese. Falënderit shumë, profesor. Shpresoj që kena me pas rast me pini kafe bashkë dhe me diskutu për atë punë. Falënderit shumë. Me shumë knasi. Knasi shumë e madhe. Falënderit shumë. Atëherë, profesori, e ka një sens që më pëlqen shumë, se gjithmonë në intervjistat kjo dhe heq. Kjo dhenë ku më përgjigj, edhe njëjtë e dhenë qka me u përgjigj. Na vendosëm para prakisht në Shqipën, a për hirë të korreksis me e botë gjithë formacionin e Kosovës me profesorin Bilbel, mirë po për arsye profesionalin, ndoshta edhe për arsye që mos me i fut në presion ekipin to nacional, vendosi që mos me i dhanë emrat, po me gjithatë... Jam të dashë me vizatu futbolista. Me gjithatë Shqipja që shquhet për aftësitë të sajnë vizatim, zbashku me bonë që Shqipja... Shquhet. Tentaj me na i vizatu figurat, po gjithë shka do të marim vërë sot gjatë ditës. Kryesë regjia ka më mërë. Gjithë shka do të marim
marrin vesh sa gjatë ditës e rëndësishme është që Prishtina ose Fadil Vokri po kthehet në tempullin e futbollit, diçka që e kanë prit për shumë vite.